Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Resulit të fundit, pejgamberit të fundit, Muhammedit alayhissalam, shokët e tij, familjes së tij dhe gjithë atyre që e ndjekin e kanë ndjekur dhe ta ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Lëndu gjithë në xhuzin e fundit ka shpallë disa sure, të cilët sure fillojnë me jemin, me betim, me wa, me shonjën v. Shonja v në arabisht shpreh betimin, jeminin. Janë edhe sende tjera këtu për të shpjeguar, por nuk u mbysun juve me informata të cilat nuk kanë të bëjnë shumë thjesht apo shumë thell me atë tonën. Por që Allahu dhul xhelal në përgjithësi në Kur'an diku 16 sure fillojnë me betime. Sidomos ka xhuzi i fundit, ka suret e fundit të shpallura. Dhe normal në xhuzin e fundit diçka tjetër që vërejmë se suret janë pak më të shkurta. Po kjo shkurtësia e sureve ose fjalët të pakta të sureve nuk tregojnë apo nuk dëshmojnë se suret janë pa vlerë. Ose nuk dëshmojnë se vlera është e vogël sipas gjatësisë dhe fjalëve, numrit të fjalëve të sureve. Mund të ketë një sure shumë e vogël, më të mund të jetë baras ose më e vlefshme se një sure shumë më e madhe, sikurse që thotë Pejgamberi alayhiselam për surën Ikhlas, për surën Kul huwallahu ahad, çka thotë që është me vlerë sa 1/3 e Kur'anit, 1/3 e Kur'anit, ndërsa kemi të bëjmë fjalë vetëm me një resht apo me dy reshta, ose sura Kevther ose dhe të tillat. Ndër ato është edhe sura Yatin, për të cilën do të flas sot. Sura Yatin është në Kur'an, gjendet në xhuzin e fundit. Edhe kjo sure është një nga surat që Allahu dhe këtu fillon me Yemin, fillon me betim, pasha këto, pasha atë. Bën katër jemine, katër betime, dhe pasi që i hek vëmendjet dikatet në një pikë, dhe shpjegon Allahu pse betohet. Por gjithçysh si temë, Allahu dhul xhelal në Kur'an, si temë në Kur'an, ka dy tema kryesore. Ja është në qendër njeriu, ja është në qendër të temës Allahu dhul xhelal. Ja njeriu t'ja hek vëmendjet, duke ia tregu përvoja të së kaluarës, si njeriu mund të devijohet, si njeriu mund të humbe, si njeriu mund të qinjerzohet. Ose tema jeteve bëhet Allahu, në qendër të temave është Allahu. Prandaj temi, Kur'ani, nuk është fjalë njeriu, por është fjalë që ia tregon kufit njeriut. Nuk është fjalë njerëzore Kur'ani, por është fjalë e cila ia tregon kufit, ia tregon hududin, ia tregon limitin, ja tregon qarqet, ja tregon kornizat njeriut. Prandaj në surën Tin, këtu shohim që një ndër tre vendet më të mira ku Allahu e definon njeriut, qka është njeriut, pyetjes qka është njeriut, qka është njeriut. Sa mund njeriut të ngritet, të privilegjohet, dhe njeriut sa mund të nënçmohet, sa mund të nënversohet, të dy aspektet i ka mbledh Allahu në një sure, në dy fjali. Edhe njeriu mund të ngritet shumë lart nëse këto pika i ka, këto veçori i ka, dhe në të njëjtën moment, në të njëjtën mungesë të njëjtave veçori, njeriu sa mund të nënversohet. E këtë e ka mbledh Allahu në një sure, të shkurt. Dhe prandaj themi, dikundi ku Allahu flet qartë, prej në fillim të vendit, deri në fund të një fjalie, ose të një verseti, ose të një kapitulli, janë dikundi tre në Kur'an. E kjo bën pjesë në ato tre, dhe mund të themi që është më e mira, surja Tin. Ku Allahu dhul xhelal flet për njeriu, mundësit e njeriu, kapacitetet e njeriu, mundësit të përparimit të njeriu, sa lart njeriu mund të ngritet, në histori sa është ngrit njeriu. E dim që në një moment Allahu dhul xhelal i tha Gjibrilit që ti nuk mund të vazhdosh atje ku do të vazhdoj njeriu, cili Muhammed alayhis salam ku në Miraç. Erdhi një moment ku s'dinte Gjibrili ku të shkoje, sepse ka të njohësh ato horizonte mbas një pike të caktuar. Ndërsa pejgamberi u mësua ajo, që Allahu dhul xhelal këtu njeriu e ngriti përsipër melekëve. Përsipër angjëllit, i cili është angjëll më të mirit.
Prandaj ju rastësisht thot Allahu dëgjoni në vend tjetër në Kur'an, "Wa karramna bani Adem." Dhe ne e ngritëm, e privilegjuam njeriu. I dham shumë sende njeriu neve të larta, shumë sende të shenjta ne i dham njeriu. "Wa nafakhtu fihi min ruhi" në ajet tjetër thot Allahu. Dhe aty ne i frym diçka nga ne, element nga ne ne i dham aty. E pajisëm atë me asnjë krijesë tjetër që nuk e kemi pajisë. Pra, shohim se tu Allahu Dhul Gjelal, në këtë sure, që inshallah në hutbe të ti tregoj detajet e sures, fjalë për fjalë dhe të shkojmë, po jo duke umbytur në thjesht vetëm etimologjit e fjalëve, por shohim se këtu Allahu ku do njeru në ta heke, ku do njeru në ta vendose, ku është arena e duhur që Allahu Dhul Gjelal ja hek vëmendje dhe vendon aty. Pra ne tham, fillimi i sures fillon me jemine, me betime, që betohet Allahu është diçka me rëndësi. Edhe ne kur betohemi diçka shumë e rëndësishme që ta bindim anën tjetër. Dhe këtu Allahu bën katër jemine, katër betime. Neve nga tradita kuranore e dim. Betimet në Kur'an kanë tre qëllime. E para, për ta tregu madhërinë e Zotit. Për shembull, një sure para kësaj, Allahu bën tet betime. Dhe ato betime janë në sende të mëdha. Allahu betohet në diell, në hënë, në yje, në tokë, në qiej. To janë betime të mëdhaja. Çka tregojnë? Gjëja e parë tregojnë krijuesin të këtyre sendeve në të cilën Allahu betohet. Krijuesin e këtyre sendeve që Allahu është betuar. Kush është? Allahu Dhul Gjelal. Ska tjetër krijues. Dy, në vlerën me të cilët Allahu betohet. Sa janë këto sende të vlefshme me të cilët Allahu Dhul Gjelal betohet? Për shembull, në surën ti në qka betohet Zoti? Betohet në fikun, betohet në ullirin, betohet në Turisinan, edhe betohet në qytetin e sigurt, Beledil Emin e cila është Mekja. Katër betime kemi këtu, pa më syrën shumë për detaje, se është e gjatë, du diçka të mund më shumë të shpjegoj. Pra katër betime. Një thamë, betime dëshmoshin madhrinë Zoti, dy, vlerën e të sinët, edhe tre, vlera në ato që bën Allahu Dhul Gjelal betim. Pra, pasha këtë se kjo punë është kështu, i hek vëmendjet në atë përse betohet Zoti. Pra, tre sende ishin e para, madhria Zotit, e dyta, vlera me të cilën betohet, dhe tre, vlera në të cilën betohet, përse betohet Allahu Dhul Gjelal. A shumë me rëndësi kjo që betohet Allahu Dhul Gjelal? Po. Piku dhe ulliri janë dy elemente të rëndësishme për organizmin e njeriut, por simbolizojnë anën trupore, anën fizike, anën formale, anën të kësaj bote, dimenzionin fizik, dimenzionin material të njeriut. Janë të vlefshme shumë, unë zdo foli për vlerat e atyre. Së thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra me pas brit dhe një pemë nga gjenitet të kishtë qënë fiku, por nuk hymë shumë në të detajet e asaj. Pra dy sende të cilët janë elementare për aspektin trupor, ose aspektin material të njeriu. Po dy jemine tjera, dy betime tjera, qka janë? Turi Sinaja me Beledil Emin. Cila është Turi Sinaja? Vendi ku ka folë Allahu me Musa unë alajhi wasallam. Atër shumë që vendi ku ka pas shumë shpallje. O shumë që vendi ku ka qenë shumë pejgamber aty. Për vendin e Israelit, me qindra pejgamber kanë janë dërgu, bile ndoshta më shumë se në Mekke. U, në ato vende, në atë gjeografi ku është Palestina, Jordani, Siria, e kështu me radhë. Në atë tre këndësh, pra Allahu Dhul Gjelal betohet në atë vend, dhe në vendin Beledil Emin, për të cilën mufesirët, komentatorët, s'kan shybe, s'kan asnjë dyshim unanimisht që është Mekkeja. Pra, dy elemente trupore me dy elemente shpirtrore. Pse? Për shkak që shpallja ku kanë zbrit Kur'ani, ku kanë zbrit Tevrati, janë ushqime shpirtrore, pa të cilën nuk mund të ekzistojë njeriu. Veçorit më të rëndësishme të cilët e dallojnë njeriu si kresë nga kresat tjera. Pra, këto dy aspekte janë aspekte me të cilët njeriu mund t'i bleje këto dyja. Këto dyja mund t'i bleje njeriu. Po këto dy tjerat nuk mund t'i bleje njeriu. E prandaj, Allahu betohet që pasha ndaq kështu, ndaq ashtu që kjo pikë është kështu. Cila do shohim inshallah më vonë. Tani kur jemi te puna e siç thash që Allahu Dhul Gjelal betohet në Turi Sinan,
Edhe në Beledil Emin, e që është Mekja, pse Allahu e ka quajtur këtë vend kështu kaq të sigurt? Që do të thotë historia e njerëzimit kalon nëpër batica e zbatica, vende, kohra të përgjakshme, të qeta, jo të qeta, kështu me radhë, por një vend non-stop është i qetë. Një vend non-stop është në siguri të Zotit. Ashtu ka qenë edhe para Muhamedit a.s. Ashtu ka qenë edhe në kohën e Ibrahimit a.s. Tek Arapët, ala para se të bosh të Muhamedi a.s. pejgamber, nëse dy fis e kanë patë dhe një hesap me zveti, nëse dy fis e kanë patë dhe një armitsin dhe një dushmanët me zveti, ato mund kanë qenë në grindja aqë të madhe sa që të apin nga 100 dëshmor nga të dy anët, të vranë nga të dy anët, ku do që të takojnë, në oborin e kujtë të takojnë, vetëm se në oborin e Qabes nuk e kam prek njëri tjetin. Para islamit të flasin, në fakt, para zbritjes të Kur'anit, kështu ka qenë këtë vend. Ala para se të boshte Muhamedi a.s. në pejgamberin që të zbritjes e Kur'anit, këtë vend ka qenë kështu për Arabët. Para ndaj Allah u betohet në gjë shumë të madhe. Pra pasha këtë vend, edhe pasha këtë vend gjithashtu. Që kjo punë është kështu. Dhe fillon ajeti 5, me të cilën pra, shohim pse Allahu Dhul Gjelal e ka bë Yeminin e vet. Lillahi l-Fatiha.